Terror në Londër. Dhjetra të plagosur dhe viktima në një sulm të dyshuar terrorist. Policia vret autorin e ngjarjes që aksidentoi me makinë qytetarët. Ngjarja në 1 vjetorin e sulmit terrorist në Bruksel. Kaos në tregun e operacioneve plastike në Shqipëri. Mjek të huaj që vinë me fundjava operojnë dhe pastaj zhduken pa lënë gjurmë. Ndërkohë mjekët amerikanë vërtetojnë zyrtarisht lidhjen mes ndërhyrjeve në gjoks dhe kancerit. 9 gra kanë humbur jetën pas operacionit për zmadhimin e gjirit, ndërsa mijëra të tjera rioperohen brenda 4 viteve të para nga ndërhyrja. Shqipëria me ujin më të ndotur në Europë. Publikohen të dhënat në ditën botërore të ujit. Vendi ynë renditet mes shteteve që rrezikon nga mungesa e ujit të pishëm në vitet në vijim. Ndërkohë ambientalistët kërkojnë moratorium 3 vjeçar për ndërtimin e hidrocentraleve në përpjekje për të mbrojtur ujërat e lumenjve. Mishi i prishur nga Brazilia larë në Shtetet e Bashkimit Evropian. Disa prej tyre ndalojnë importin e mishit të pulës dhe viçit, por mbetet dilema. A është importuar mish i tillë edhe në Shqipëri? Vetëm vitin që kaloi Brazili eksportoi mbi $10 milion mish drejt shteteve të tjera. Përshëndetje, ju njohim më gjerësisht me lajmet. Në 1 vjetorin e sulmit terrorist të Brukselit, tjetër sulm në Londër. Plagosen 10 persona dhe mbeten të vdekur 2 të tjerë, mes tyre dhe agresori. Një sulm i dyshuar si terrorist ka tronditur qytetin e Londrës. Deri tani bëhet me dije se 2 persona kanë humbur jetën dhe 13 të tjerë të plagosur, ku mes tyre është dhe një oficer policie, i cili u qellua me thik nga agresori. Mediat britanike tregojnë sulmin se si ndodhi, ku një person ka tentuar të shpërthejë dyert e rrethimit të parlamentit, duke përplasur me makinën e tij kalimtarët e rastit. Mësuesi fillimisht automjeti ka përplasur 12 kombësor në urën Westminster, ku mes tyre ka humbur jetën një grua dhe disa të tjerë janë në gjendje të rëndë. Policia bën me dije se njëri nga sulmuesit është vrarë dhe një tjetër i dyshuar është shpallur në kërkim. Kaosi i ndërhyrjeve plastike në Shqipëri është një fenomen që edhe pse ne e dimë u ndërgjegjësua më shumë pas disa artikujve në mediat e huaja që e cilësojnë Shqipërinë si një xhungël të këtyre ndërhyrjeve. Por skandali merr të tjera për masa pasi pranohet edhe nga mjekët shqiptar, por ata akuzojnë mjek të huaj që vinë një fundjavë në Shqipëri, lëm pacient të përgjutmuar dhe largohen. Pasi mediat e huaja kanë ngritur alarmin se vendi ynë është destinacioni i xhunglës të ndërhyrjeve plastike, mjekët specialistë të kësaj fushe thonë se kjo thënie është pak e egzageruar, por dalin me një tjetër alarm, me atë të cilësisë të mjekëve që kryesisht vinë nga jashtë për të kryer këto ndërhyrje në Shqipëri. Sipas mjekut Bledinini, vetë ati kanë shkuar raste të ndryshme për korrigjim të operacioneve plastike të kryera më parë keq nga mjekët huaj. Shqipëria është bërë një vend ku vinë mjek të huaj, të cilët shpeshherë janë të pakontrolluar, mund të jenë të palicencuar, gabimet më mëdha janë bërë nga këta mjek. Këto janë operacione delikate, të cilat duan një ndjekje të vazhdueshme në kohë të pacientit. Është e pamundur që ta operosh pacientin të premten, të dielën, të marrësh valizhen dhe të kthehesh në vendin tënd. Kemi shumë raste që na vijnë pacient me probleme të mëdha dhe detyrohen të ribëjnë edhe një intervent. Edhe pse është e vështirë të dallosh një mjek profesionist për ndërhyrje plastike, mjeku Nini jep një orientim. Është pak një treg i vështirë për zgjedhur, por gjithsesi nuk duhet vendosur thjesht në fakti që mjeku është i huaj. Absolutisht jo. Sot këto janë intervente të cilat kanë të paktën 20 vjet që realizohen në Shqipëri nga mjekët shqiptar. Duhet marrë një opinion nga disa burime dhe pastaj vendoset. Në shkrimet e mediave të huaja diskutohet dhe çështja e çmimeve që në vendin tonë huajt paguajnë më pak, ndaj dhe vinë për të bërë ndërhyrje plastike. Po mjeku Nini nuk e lidh fare pagesën me nivelin e cilësisë të ndërhyrjeve. Sipas tij, është e thënë që po pagove shumë para me shërbim cilësor. Një studim amerikan hedh dritë mbi anën e errët të kirurgjisë plastike dhe pasojat e saj tek femrat. Sipas këtij studimi, rreth 1/4 e grave që kanë bërë operacione kozmetike të gjoksit i është dashur të rioperohen në më pak se 4 vjet. Rezultatet e kirurgjisë për zmadhimin e gjirit janë të rreme dhe për më tepër, ndërhyrja nuk është e përhershme. Implantet pësojnë këputje ose rrjedhje shumë shpejt pas ndërhyrjes. Ky është rezultati një studimi amerikan, i cili bën të ditur se diku në mes të 5 deri në 15 vjet pas ndërhyrjes, duhet të ribëhet një tjetër operacion për të zëvendësuar ose hequr silikonin. Një përgjindje e madhe e grave kanë komplikime të tjera,
nga silikoni ose përbërja e implanteve. Në vitin 2015 janë kryer rreth 280.000 procedura kirurgjikale për zmadhimin e gjirit në Shtetet e Bashkuara. Në studimin amerikan, i cili u krye për të hetuar statistikat e komplikimeve, morën pjesë 455 gra që kishin kryer implante. Sipas këtij studimi, rreth 1/4 e grave që kanë bërë operacione kozmetike të gjoksit duhet të rioperoheshin në më pak se 4 vite. Rreth 1/3 e grave duhet të rioperoheshin brenda një periudhe 10 vjeçare. Në total, rezultoi se 20% e grave kishin përjetuar shpërthim të implantit. Madje disa paciente, të cilat kishin komplikime, refuzoheshin të trajtoheshin sërish nga kirurgët plastik, të cilët më parë kishin kryer implantet e gjirit në to. Ajo çka rezultoi nga hetimi ishte fakti se kjo industri inkurajon gratë për të shkuar në thikën thjesht për përfitim. Konfirmohet zyrtarisht implantet e gjirit shkaktojnë një formë të rrallë të kancerit. Shifrat e bëra publike në Amerikë janë alarmante. 350 gra u diagnostikuan me këtë sëmundje që lidhet direkt me implantin e silikonit, ndërsa 9 prej tyre vdiqën gjatë muajit shkurt. Zyrtarët e shëndetësisë së SBA-s konfirmojnë faktin e tmerrshëm se implanti i gjirit shkakton kancer. Më shumë se 350 gra kanë rezultuar me këtë sëmundje pas kryerjes së implantit të gjirit, ndërsa 9 prej tyre kanë gjetur vdekjen. Të dhënat shqetësuese janë bërë publike nga Administrata e Ushqimit dhe Barnave, që është përgjegjëse për mbrojtjen e shëndetit publik. Drejtuesit e saj raportuan një ditë më parë se këto gra kanë gjetur vdekjen vetëm në pak kohë, duke nisur që nga një shkurt i vitit 2017. Dëshmit janë të mjaftueshme që studiuesit të pranojnë një lidhje të qartë mes implantit të silikonit dhe anaplastikës të shkaktuar nga qelizat e mëdha të limfomës, një kancer i gjakut. Ky fakt bëhet publik 6 vite pasi Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëroi për një lidhje të implantit me shkaktimin e sëmundjes vdekjeprurse. Konfirmimi vjen pasi Agjencia Federale ka marrë raporte nga 359 femra, të cilat pretenduan një lidhje mes implantit të kryer dhe diagnostikimin e tyre me anaplastik, një formë e radhë e limfomës. Në Shqipëri uji është i ndotur dhe mbi të gjitha shumë shpejt do t'jemi ndër vendet me mungesa të mëdha uji. Kjo është panorama e vendit tonë në ditën botërore të ujit. Në ditën botërore të ujit, 2 lajme të këqija për Shqipërinë. Cilësia e ujit që përdorin dhe konsumojnë shqiptarët është shumë e ulët dhe për këtë arsye renditemi si ndër vendet me ujin më të ndotur në Evropë. Gjithashtu vendi ynë renditet në zonën e rrezikut për mungesën e ujit në vitet që pasojnë. Për cilësinë e ujit, lista është hartuar në bazë të një studimi të Arena Ekonomike Europiane. Ndotja e ujit sipas raportit lidhet me përzierjen e ujrave të zeza me të bardhat dhe me kanalizimet me probleme. Probleme të vogla me cilësinë e ujit kanë edhe vende si Bullgaria, Holanda dhe Anglia. Por këtu flitet për ujin që përdoret për larje, ndryshe nga shqiptarët që ujin e çezmës e përdorin edhe për të pirë. Ndërsa vendet model që përmbushin standardet më të larta për ujë të pastër janë Luksemburgu, Çipro dhe Malta. Për përmirësimin e cilësisë së ujit, shtetet anëtare të Bashkimit Evropian synojnë që në vitin 2020 të rrisin standardet duke investuar në sistemet e kanalizimeve. Grupimi në mbrojtje të lumenjve kërkon moratorium 3 vjeçar për hidrocentralet që ndërtohen në lumenj. Ata kanë publikuar një raport ku tregojnë se zbatimi i këtyre projekteve ka shkaktuar edhe viktima. Moratorium 3 vjeçar të zhvillimit dhe zbatimit të projekteve të heceve në të gjithë territorin e Shqipërisë. Kjo është kërkesa që është bërë publike nga grupimi të Mbrojmë Lumejt në ditën botërore të ujit. Sipas grupimit të Mbrojmë Lumejt, arsyeja kryesore lidhet me faktin se asnjë vend i mbrojtur, park apo lum, nuk është lënë i paprekur nga ky shpërthim koncesionesh. Kjo ka shkaktuar dëme të mëdha në mjedis, por edhe konflikt mes popullatës dhe kompanive ndërtuese. Në një studim të këtij grupimi, bëhet e ditur se janë shënuar me 10 konflikte, por ka patur dhe pasoja të rënda me jetë njerëzore. Sipas të dhënave, raportohen 6 viktima e të plagosur që lidhen me projektet e hidrocentraleve. Nga ana tjetër, hidrocentralet dëmtojnë mjedisin në mënyrë të pakthyeshme, duke shkaktuar prishjen e peizazhit, habitateve dhe biodiversitetit, ndryshimin e regjimit të rrjedhës ujore, por dhe përmbytje. Moratoriumi 3 vjeçar do të bëjë të mundur frenimin e kësaj situate dhe do të përmirësojë gjendjen mjedisore aktuale në mbar vendin.
Edhe pse ndër vite është perceptuar një mendim se shqiptarët janë popull shumë i shoqërueshëm dhe që ndihmojnë njëri tjetrin, miti ka rënë. Sipas një raporti për Europën Juglindore, ne renditemi të fundit për solidaritet njerëzor. Ndjekim bllokun e lajmeve në vijim. Shteti në borxh me shtetin, borxhet e institucioneve shtetërore ndaj njëri tjetrit kapin shifrën kolosale të 8 miliard lekëve. Ministria e Financave ka urdhëruar që dikasteret publike të nisin shlyerjen e borxheve, duke nisur nga pagesat e energjisë, edhe pse operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike prej 4 vjetësh është përfshirë në një aksion tash për pagesën e faturave të energjisë të sektorit privat, mund të themi se ka dështuar me institucionet shtetërore. Një raport i fundit flet qartë se Shqipëria dhe Moldavia janë vendet e vetme në rajon që kanë numrin më të ulët të shoqërive ajrore dhe çmimet më të larta të biletave. Në raportin Njësia Inteligjente për Europën Juglindore për tregun e shoqërive ajrore, thuhet se të paktën vendi ynë është destinacion të Reqës. Shqipëria ka një rritje të numrit pasagjerëve, ku vjet re se në 2016 kanë hyrë mbi 2 milion pasagjerë. Në treguesit e mbështetjes sociale në raportin e fundit të OKB-s, shqiptarët sërish janë ndër të fundit në rajon për ndjenjën e solidaritetit. Në raport thuhet se edhe pse perceptohet se shqiptarët janë një popull i shoqërueshëm, miti në këtë raport ka rënë. Edhe për bujarinë, Shqipëria renditet nga fundi. Pragu i fushatës apo dita e festës, cila do qoftë arsyeja e rrëfimit të kryeministrit, ka zbuluar disa detaje nga jeta e familjes kryeministrore. Duke festuar Sultan Nevruzin, Rama ka vënë në qendër të bisedës djalin e tij Zaho, por edhe disa sekrete të tjera për veten. Kryeministri Edi Rama ka vendosur sot të shfaq anën tjetër të tij, atë familjare, edhe pse nuk i ka shpëtuar dot tundimit për të bërë deklarata politike. Gjatë një vizite në familjen e ish kreut të Bektashinve, baba Reshat Bardhi, me rastin e festës së Sultan Nevruzit, kryeministri Rama tregon se nuk ka naze për ushqimet apo pijet. Portokalli është mango, maksimal. Unë jam pa shumë naze, nuk i kam një probleme. Ndërsa mbante në prerë fëmijët e kësaj familje, kryeministri Rama bën publike për herë të parë disa detaje të djalit të tij të vogël Zaho. Rama ka rrëfyer se si sillet Zaho në shtëpinë e tij në Surrel. Zaho ne kemi qeros. Ja nuk ka gjë. Është bukur mashallah. Ne bëjmë një kohë kështu si kuqe mimure. Na tamam, po. Se kemi edhe kështu Zaho, ne kemi katunar, kemi në Surrel. Rrimë pulat e me lopës e me qenin atje. Kohët e fundit, kryeministri ka shtuar detajet që lidhen me jetën e tij familjare, që deri më tani e ka mbajtur me fanatizëm larg kamerave. Në thënien e ditës kemi përzgjedhur një fragment nga analiza e Artan Fugës për ligjin e arsimit të lartë. Ministrin e arsimit e kanë braktisur të gjithë. Çfarë dështimi total në arsim? Pse themi mjeri ligji e arsimit të lartë? Sepse ai ndodhet tani i pafat, i pambrojtur nga askush, i përbuzur nga gjithkush me përjashtim të ndonjë servili dhe propagandisti që nuk ka lidhje as me shkencën, as me arsimin, as me logjikën, por thjesht mendon si të mbushi xhepat e çpuara me para. Publikohet lista e popujve më depresiv. Vendin e parë e mban Hungaria me 10% të banorëve në depresion. Në pritje të shpërthimit në Arktik, mbi 7.000 fllucka rrezikojnë të lëshojnë sasi të mëdha gazi metan në atmosferë. Pas skandalit të zbuluar me tregtimin e mishit të prishur nga Brazili, njësër shtetesh e ka ndaluar importin nga ky vend. Por vetëm në një vit Brazili numëron mbi 10 miliard dollar mish të eksportuar. Ndërkohë që një listë shtetesh ka nisur ta ndalojnë, ajo që na intereson ne është pyetja: a rrezikohet edhe Shqipëria? Skandali me shitjen e mishit të prishur në Brazil ka bërë që disa shtete të ndalojnë importin. Kina, Korea dhe Kili kanë urdhëruar kufizimin e importit të mishit nga Brazili. Ministria Koreane e Bujqësisë theksoi se do të thellohen hetimet në lidhje me mishin e pulës të importuar nga Brazili. Skandali plasi të premten e kaluar kur inspektorët verifikuan tonelata mishit të prishura që ishin bërë gati për eksport. Policia braziliane njoftoi se prodhuesit e mishit me vite kanë korruptuar inspektorët sanitar për të lejuar shitjen e mishit jashtë standardeve.
Edhe Shqipëria furnizohet gjërësisht me produktet e mishit të viçit, lopës dhe pulave nga Brazili. Pjesa më e madhe e importeve shqiptare të mishit destinohet për fabrikat e përpunimit të mishit për të dalë në treg me produktet e sallamerisë. Shqipëria dhe Kosova importojnë mish të kuq dhe mish shpendësh me vlerë miliona euro në vit nga Brazili dhe në vlera më të vogla nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Holanda, Italia dhe Gjermania. Por asnjë autoritet shqiptar nuk ka dhënë ndonjë deklarim për konsumatorët dhe për cilësinë e importit të mishit në vend. Asnjëra nga kompanitë e mëdha të përpunimit të mishit dhe prodhimit të sallamit në Shqipëri nuk e cilëson origjinën e mishit të përdorur në etiketat e veta ushqimore. Zbulohet arsyeja e ndalimit të pajisjeve elektronike nga shtetet me shumicë muslimane. Ju sjellim detaje në përmbledhjen e lajmeve nga bota. Ndalimi i pajisjeve të mëdha elektronike në bordet e avioneve me destinacion Shtetet e Bashkuara, që u pasua edhe më pas nga Britania e Madhe, duket se kanë një arsye. Bëhet fjalë për frikën e sulmeve terroriste nga ISIS. Shërbimet sekrete kanë sugjeruar autoritetet kufitare që për një periudhë të pacaktuar të ndalohen pajisjet elektronike nga disa vende me shumicë muslimane. Arratist 10 vjeçare të bosit të klanit mafioz Ndragheta, Santo Votari i erdhi fundi, pasi 45 vjeçari është arrestuar nga karabinierët në Reggio Calabria. Në kërkim për një sër veprash penale, Votari kishte përshtatur një ndërtesë për ta kthyer në bunker. Vendi ku strehoi ishte i përbërë nga 4 bunker të ngjashëm dhe një vend i vogël që shërbente për t'u fshehur vetëm disa orë. Thonë që pas shiu del dielli, por në Britani ka ndodhur e kundërta. Moti ka pësuar ndryshime drastike, me rreshje dëbore dhe temperatura deri në -8 gradë Celsius. Një javë më parë, qytetarët në jug të Anglisë mbushën parqet dhe plazhet, pasi termometri shënonte 20 gradë Celsius. Megjithatë, situata tashmë ka ndryshuar dhe duket se është rikthyer sërish dimri. Për të gjithë ata që nuk kanë mundur të informohen me zhvillimet më të fundit, përcjellim lajmet kryesore në web. Indivi.al, 15 milion lek vjedhje kompanisë Alpetrol, arrestohet magazinieri. Newsbomb.al, Durrës, drogë në plazh për 100.000 lek qesja, pranga 3 të rinjve. Syri.net, kapet adoleshenti, ngacmoi seksualisht vajzën e mitur. Lapsi.al, ndalimi i filmave të komunizmit, reagon aktori Shanaj, deklarata infantile e mediokre. Opinion.al, premtimi i çmendur i Debiazit në rast se Shqipëria fiton ndaj Italisë. Jeta është qef, zjarr në rrugën e Kompit, merr flak kamioni mallrave. Ndeshja e të premtes mes Shqipërisë dhe Italisë është përcaktuese për fatin e skuadrave. Rezultati i saj do të vendosë edhe për fazën tjetër, atë të eliminatoreve për botrorin në Rusi. Ndaj përballja pritet të durojë emocione të forta për tifozët. Ndeshja mes kombëtarës shqiptare dhe asaj italiane është përcaktuese për të ardhmen e dy skuadrave. Nga njëra anë është Shqipëria, të cilës pas kualifikimit në Evropian, Oreksi ka ardhur duke ushtuar, e nga ana tjetër është Italia, e cila nuk njeh humbje në eliminatore që nga viti 2006. Përballja mes tyre në Palermo vjen në një moment jo fort të mirë për Shqipërinë, ndërkohë që azzurrët janë optimistë se kjo skuadër do të triumfojë në botrorin në Rusi 2018. Trajneri italian Ventura në daljen për shtyp ka theksuar se ndeshja e së premtes është e vështirë për faktin se Shqipëria ka shumë mbështetje nga tifozët shqiptarë që jetojnë në Itali. E vetmja mungesë që shqetëson 11 Shenekalltër është Bonucci, vendin e të cilit do ta marrë Romagnoli. Shqipëria paraqitet në këtë ndeshje me mungesa të rëndësishme në mbrojtje si Mavraj apo Gjimshiti, duke marrë parasysh që kundërshtari ka një ndër sulmet më të mira në Evropë. Ndeshja e së premtes në Palermo do të përcaktoj fatet e dy skuadrave për eliminatorët e botrorit të vitit të ardhshëm në Rusi 2018. Depresioni është cilësuar si sëmundja e kohëve moderne që nuk ka kursyer asnjë shtet të botës. Por në rubrikën In Topic ne do t'i njohim me renditjen e vendeve sipas shkallës së depresionit. Për shembull, çekët janë populli me më pak depresion.
7.000 fllucka nëntoksore të gazit metan rrezikojnë të shpërthejnë në Arktik. Nëse kjo do të ndodhte, ai do të lëshojë në atmosferë me një fuqi 84 herë më të lartë se dioksidi i karbonit. E frikshme, më shumë se 7.000 fllucka nëntoksore të gazit metan janë gati të shpërthejnë në Arktik në Rusi. Shpërthimet në vitet e fundit kanë çuar në formimin e kratereve të reja spektakolare. Flluskat janë krijuar nga gazi metanit dhe përhapen pas kontaktit me temperaturat e larta. Janë më shumë kupola të mbushura me gaz se sa mund të mendohej më parë. Kur flluskat të shpërthejnë, ato do të çlirojnë gazin metan, i cili është rreth 84 herë më i fuqishëm se dioksidi i karbonit. Gungat e fryra të mbushura me metan ndodhen në ishujt Yamal dhe Gidan. Shkencëtarët kanë identifikuar flikuri të veçantë gjatë ekspeditave, por edhe nga imazhet satelitore. Ekspertët besojnë se këto fluska do të shpërthejnë duke shkaktuar krateret më të mëdha që janë vënë re vitet e fundit në rajonin arktik të Siberisë. Një numër shpërthimesh ka ndodhur vitet e fundit duke çuar në formimin e kratereve të reja spektakolare ose inkës. Kur krateret u shfaqën për herë të parë në ishullin Yamal, i njohur për vendasit si fundi i botës, u hodhën teori të çuditshme për formimin e tyre. Teorit ishin ato të rënies së meteorëve deri tek raketat e lëshuara nga ushtria ruse. Në fakt, Yamal është zona kryesore e Rusisë për nxjerrjen e gazit natyror dhe ekziston frika se shpërthimet mund të çojnë në dëmtim të objekteve kryesore të energjisë. Nga lajmet e showbizit do të ndiqni, Jennifer Lopez ka treguar se nuk ka pasur të hante në fillim të viteve 90, ndërkohë gjimnazistët që shndërrohen në Power Rangers jo vetëm që do të luftojnë të këqijt, por do të kenë mes tyre edhe një lesbike në filmin që së shpejti do të shfaqet në kinema. Sot është e suksesshme dhe shumë e pasur, por Jennifer Lopez nuk ka qenë gjithmonë kështu. Këngëtarja dhe aktoria 47 vjeçare, e cila përpara se të hynte në Hollywood, ka punuar si balerinë për vite me radhë, ka treguar se nuk ka pasur të hante në fillim të viteve 90. Mbaj mend që nuk fitoja shumë dhe haja vetëm një copë picë në ditë kur isha balerinë, tha Jennifer Lopez. Gjimnazistët që shndërrohen në Power Rangers jo vetëm që do të luftojnë të këqijt, por do të kenë mes tyre edhe një lesbike në filmin që së shpejti do të shfaqet në kinema. Kjo është hera e parë që në një film me superheronj do të ketë një personazh kryesor gay. Filmi do të sjellë Power Rangersin e verdh, Trinin, si një adoleshente lesbike. Rihanna të dalë keq në një skenë seksi? Nuk e mendonim se do vinte kjo ditë. Megjithatë, duket se gjithçka mund të ndodhë. Ajo ka debutuar në serialin Bates Model në mënyrë shumë të fortë, por me sa duket as pak të suksesshme. Gjatë një postimi në Instagram ajo tregon se nuk mund ta shite seancën e saj të nxehtë. O Zot, është kaq e çuditshme, nuk e shoh dot, shprehet Riri. Nuset në lisharse për të provuar se mund t'i përballojnë detyrat si nuse. Kjo është tradita tajvaneze, të cilën ju ftojmë ta ndiqni në videon tonë virale. Në foton e ditës ju propozojmë imazhin e 86 vjeçares Catherine Blömen, që koleksionon prej 65 vitesh lodra pellushi në shtëpinë e saj. Sot ajo numëron 20.000 të tilla. Terror në Londër. Dhjetra të plagosur dhe viktima në një sulm të dyshuar terrorist. Policia vret autorin e ngjarjes që aksidentoi me makinë qytetarët. Ngjarja në 1 vjetorin e sulmit terrorist në Bruksel. Kaos në tregun e operacioneve plastike në Shqipëri. Mjek të huaj që vinë me fundjava operojnë dhe pastaj zhduken pa lënë gjurmë. Ndërkohë mjekët amerikanë vërtetojnë zyrtarisht lidhjen mes ndërhyrjeve në gjoks dhe kancerit. 9 gra kanë humbur jetën pas operacionit për zmadhimin e gjirit, ndërsa mijëra të tjera rioperohen brenda 4 viteve të para nga ndërhyrja. Shqipëria me ujin më të ndotur në Europë. Publikohen të dhënat në ditën botërore të ujit. Vendi ynë renditet me shteteve që rrezikon nga mungesa e ujit të pishëm në vitet në vijim.
Ndërkohë ambientalistët kërkojnë moratorium 3 vjeçar për ndërtimin e hidrocentraleve në përpjekje për të mbrojtur ujërat e lumenjve. Mishi i prishur nga Brazilia larë në Shtetet e Bashkimit Evropian. Disa prej tyre ndalojnë importin e mishit të pulës dhe viçit, por mbetet dilema. A është importuar mish i tillë edhe në Shqipëri? Vetëm vitin që kaloi Brazili eksportoi mbi $10 milion mish drejt shteteve të tjera. Sa po keni ndjekur news në InTV, për më shumë ju sugjerojmë që të na vizitoni edhe në intv.al. Ne bashkë do të shihemi sigurisht nesër në orën 18:30. Deri atëherë mirupafshim.